të drejtat e qytetarëve të Shkodrës dhe qytetarëve të Shqipërisë janë në duart e një njeriu, i cili kontrollon çdo pushtet, i cili vendos për çdo proces, i cili vënon me makinerinë e tij të narkoshtetit çdo minutë, çdo orë, çdo ditë, lirinë dhe drejtat e qytetarëve përfshi votën e lirë. Edi Rama është po aq gjelat sot ndaj lirive të shqiptarëve, sa që ishte i jati ti që firmoste në 10 gusht të vitit 88 varje në litar të poetit kundërshtar Hafzinela. Ai sot nuk vendos tre kamsh, por sot ai me makinerinë e tij shtetërore, me vjedhjet monstruoze që u bën shqiptarve, me pasigurinë e plot që ka krijuar me lidhjet e tij me krimin, i përzen ato nga vendi tyre sa asnjë pushtues tjetër në historinë tonë kombëtare. Kymonizëm sot bazohet në shkelmimin